ça futa unë këtu. Hajde një n'Darëzezë tani t'i jap unë ndonjë peshk. Ore, po ça pidhi je mor burra, ça çuni je, të kam sha najherë me rob me familje? Ja spifç, Allah se po dridhesh dora, o spifç. Hajde një tërë n'Darëzezë e keni një peshk. O tërë n'Darëzeza, unë të erdha ty më bëre bllok, fari të bëre bllok. Ça të vi thotë, të vine me fut bllok e vari kars. Të vinë me fut bllok o vari kars. O vari kars, të vine me fut bllok. Bythqir, çun kurv, pederast. Se kshu ike dhe djete si spion, si vari kars, na solle policët dhe ike si bythqir. Hajde, hajde, hajde pranoj herë live-in. Pa je kardërr, unë po të them, ta fus karin n'gojë ti thu hajde në Darëzezë. Po hajde ti herë. Hajde herë ti o kokpidh. Hajde herë ti o bythqir. Ti ke lujt menç o rrotkari, e ka mirë ky. Ti ke lujt menç o kar. Po do t'i fus llapën byth gjyshes, asaj gjyshes që man aty kam për t'i fut llapën byth. Do e bashkoj me gjyshen e Klevisit Korçës, dy plaka, do bëhem grec plaka starsi. Do bëhem grec plak starsi, jo porno starsi. Do qi vetëm plaka, o motërqir. Pidh rob, na ke çak. Qike mamin ti mu, bythqir. Më qike mamin ti mu. Mu s'ka vdek babi e të qifsha rob në pidh. Kam plakun shyqyr zotit e qi tre herë në ditë. Para buke, mas buke, para buke. Tre herë në ditë. Do ma qike ti mu pidh rob. Shti s'po qin rob të tuj, s'po qin grun tate, do qike plakën time. O kar. O rrot kar, do ta fus llapën byth dhe ty o kar, se kur të shoh nëherë më eksiton. Më vjen me ta fut llapën byth dhe dhe ty dhe Miguelit Korçës, me u bashku të dyve. Unë të fus llapën byth ty ti merri karin gojë Miguelit. Në rregull. O kar, mos më shkalloni se do t'ju degjeneroj, o kurva, o bythqira, o vari kars. Najherë kur them kështu më duket vetja si gej, po më eksiton e të qifsha karin mu në byth. Më eksiton e Gucci kur më shef kështu që bën atë shikimi kështu si pidh. Më eksiton e qifta dhe afusja llapën byth. Edhe pse shlashti e vari kars, po qi qi ropt. Qi qi ropt. Më shake ti mu plakën, o klysh kurve, o pederast muti, o bythqir. Tashi ça do të bësh, se e kanë kuptu njerëzit që je gej ti vari kars, ke dal ke thënë aty që kam dhe fmi. O kar, je gej ti, ka maru historia. Ti je bythqir, o pidh ropsh. Je bythqir, o vari kars. Je bythqir, o kurvë, ke ik nga mend, o rrotkari. Ke ik nga mend, o kurvë, o bythqir. Ke ik nga mend, o vari kars. Që e ke ti çun me norma, ti kardërri Shqipërisë, ti që ke bën namin, që s'ke lënë çun, s'ke lënë çun pa i marr karin gojë, ti që ke bën namin, e kupton çfarë shoqërie ke ti s'ke shokë dhe je vari kars, gjithë shokët i ke pre mbes, o bythqir, dole shave stilthin, dole shave vinzin, dole shave iksin, o bythqir, ti s'ke shokë o vari kars, i ke pre gjithë mbes e je kokar. Je kokar, po do ta fus llapën byth kur takoj. Do do eksitohesh o rrotkari. Do eksitohesh po të them. Bythqir, ty një edhe Miguelit Korçës. Do t'ju qi me radhë, do marr dhe dy gjyshet se keni gjyshet super pidha ju. Do të qi gjyshën o kar, do ta eksitoj gjyshën. Të kishe 96 vjeçe ti rrotkari. Kur të them 96 vjeçe të thot gjyshe ik se të kam qi rob, s'du me të pa në shtëpi thot ty, thirrat shokun. Thirrat shokun thot o kar. Bythqir muti. Pidh kurve, pidh rob se s'kam sha najherë. Vari kars. Ha, po të qifsha rob. Oh, ik se jam live. Ça bëhet? A jeni mirë? Ik se jam live, ik se takona lart. Ja, që është Edi, janë shok. O kar, s'ka mbyll makinë, po doja me shtyp këtë butoni këtu që e nizë se s'po hapi xhami, se di na që është fik makina. Po je Gres, jam tu qi gjyshën e Gucit. Pusha moj plak byth, pusha moj kurv. Byth qi, pusha thash moj, vere napën. Veje napën se ta futa karin goj, veje napën. Vë, vë napën moj bythqire. Me eksitojnë rob shpie, që janë 96 vjeç, që kanë një çun që kujdeset. Po Guç, me rob shpie tash që po menoj është gjynaf. Zoti na ruaj, po ti më duket se i qi vet gjyshën tate, o vari kars. Se mos ke lënë gjyshën shtatzanë or bythqir. Mos ke lënë gjyshën shtatzanë or pallkari. Po si e të qifsha karin mu mbyth mor varikarist, më the hajde në Fier. Dil tu, dil tu, or, e kupton ça varikarsi je mri qifsha motrën? A e kupton ça varikarsi je Guç qija ropt? A e kupton ça krye karje? E kupton? Ti më duket se qi vetë gjyshen tate. Për kokë të robe, ti një, prandaj mani plakat ju sundani. Me rob shpi, të plasi kari ty për gjyshën. Rrot kari, jo. O e qiu e merr pensionin, po me shumë mundësi e qi gjyshën ti. 100% ta jap unë me jetë. Po se qive ti gjyshën tate, unë të fal ça dush ti. Të fal gjyshën e Klevisit. Ju jeni Ka vazhdu me plakët si sheiku. O vlla, sheiku i qinte plakat për lekë, po ky kari eksitojnë plakat më duket. Me rob shpije. Mos thuj ashtu se lat nam. Ua po të them është vari kars o vlla, se donte me më çu. E pe si që është e pjellë ropshi, si thot? Si bën live? Bën si mirë. Oh man, as hasmit nuk e harroj burgun. Oh man, po kur më kapi mu policia dje pse qeshe si pjellë ropsh? Hehe. Po ku e dije ti herë se je je vari kars? Ku e dije ti mor bythqir? Që më kapi mu thoj, o sa mirë, rri atje mrena tash i greco. Pse the ti ishalla lirim të shpejt se unë s'du me pas hasmin. Ti je vari kars. Je vari, ti ke ik në mend, o kar. Ke ik në mend, o rrot kari. Po kur me eksiton e herë kur qof i qifsha rob, sa do që vjen inat, kur qof me eksiton, du me ta fut llapën byth. Ty një dhe Miguelit Korçës, ju kam fiksim ju dyve. Me rob shpije, ju Po ju kam fiksim po them. Ty një e Gucci dhe Miguelin e Korçës, pa e shi herë nuk ju lej. Po nuk du t'ju qi veç du t'ju kem aty para se me eksitoni, të kthej kështu doggy style, ta kap bythën kështu Gucci, ta hap bythën kështu edhe ta bëj e të bërtasësh aty. Oh, oh man. Oh man. Oh. No way man. Oh. A vari karse, a byth qirë pederast muti, a byth qirë, rrot kari, ngjo tash këtu, ngjo, ngjoni këtu jo publiku. Ja, erdhi prap kari, u eksitua, a thash, më shih si më çon lule, me rob shpije. A, u eksitove pederast, a byth qiri i vogël, ja. Tu ma prish me një, ta hëngsha zemrën, ta puth buzën o Guç. Mua. A, a, shih si çon lule, a shi. Po po them vdes me ushqime mua, me rob shpije. Shi qyr që ke dalë, ore do hyj mrena do t'ju qi rob të Ore do hyj mrena do t'ju qi rob Sa nxjerr dhe këtë shoku, prita marr telefon këtë karin se harrova. Si më çon lule, o vdeksha unë për ty, o, o Gucci, hajde futu të shoh pak. Vetëm sa ta shoh pak buzën, ama futu pak. Dua të dëgjoj pak zërin dhe ik, po mos më shaj. Se nuk çaj më, se më ke ça karin, se më shave vet para me rop, vari kars. Deri në Fier nuk të kisha sha unë, as ti mu. Dole pastaj më the qiva mamin, po mamin tim do qish ti er byth qir, mu s'ka vdek babi, o vari kars. Ma qi babi tre herë në ditë. Para buke, mas buke. Rrotkari, do dalësh ti tash të qish plakën mu. Qi gjyshën tate ti. Rrotkari. Shi kjo kida, kjo është kurv kjo, na ka qa kari, vetëm vjen që ato me qeshme, da me rëndësi. Ik më ti kare. O Gucci, çoje live sa të shofi që. Atë lana, po më lana se ky është vari kars, ky është byth qir, o kar. O rrot kari, jam çun i mirë o kar, nuk jam çun i keq, jam çun i mirë, kam shku 33 herë mrena për i muje, për 2 muj, 33 herë mrena nuk majnë se jam çun i mirë, se me qenë çun i keq më kishin futë, më kishin bë, ça të doj kari, ti je vari kars. Ti hajde herë ti në Lushnjë të kapi policia, po të kapi policia të kam unë borxh. Hajde herë. Ti je vari kars. Po vlla, di për çfarë vjen inat me rob shtëpie, çu Gucci. Gucci është shumë person pozitiv, është shumë person ka qenë ka qenë shumë çun i mirë në fillim. Ore me rob shtëpie unë e pranoj o vllai, e pranoj atë që është për thënë është, për shembull, fillim fare kur ka pas hy Gucci live, me rob shtëpie na ka nimu të gjithë, për kokë të rob, edhe mu për shembull ma ka pas marrë gojë që fillim fare, sa më ka fut, sa ka hy Gucci ma merrte në gojë. Me rob, isha keq unë, ta marr vllai jo thoshte. Me rob, ja. Me bë me pas naj hall, direkt ta merr në gojë. Thuar burr, rrot ka, ore çun tamam. Po Guç, po si përfundove kështu si rrot kari mor burr, ke qenë gjithë ai çun. Ke qenë gjithë ai rrot kari. Ke qenë gjithë ai pall kari e Gucci, gjithë ai kar u bëre vari kar s'fare. Si përfundove kështu mër bythqir? Sa lek do o kar? Sa lek do? E mo na çaj kari, mo na çaj më. Mirë, më raf shpjeshit ta fus tu herë, do i them, ma do të vi herë, do të më takoj, më takosh tek për tek. Ma çoj çik live-in. Ma çoj çik live-in ti Gucci. Pse e kopjon fare mor pill ropsh. O pill ropsh. Ta qiva kurorën mundele, pill ropsh. Kush ma çon këtë kurorë mor vari kars? O Gucci, ma ço live-in se për kokë të do të fus llapën byth. Ma rop shtëpie, do të kthej doggy style. Do të kthej doggy style, do ta hap bythën me këto dy gishta dhe më Ja, oh man. Oh no man. Do të thu, do të eksitoj o kar. Do të eksitoj keq fare që të shihesh të marr t'i bish me dorë, vari kars. Ty një dhe Miguelin e Korçës dy. Më eksitoni shumë ju si prerje, nuk e di pse. E kam seriozisht. Po tashi kam fillu të pëlqej edhe plakët, do t'ju shi gjyshet ju të dyve, po më shat më. Se s'ju kam sha në herë mër, ty jo herë, o, o, o çun bythqir, s'kam sha në herë mër vari kars. Kishe dalë dje, kishe thënë, ti shi rob shi plakën. Or bythqir jo, or kokër kurve jo, o vari kars. Unë s'kam sha në herë mër bythqir. Nuk kam sha në herë. Na bëj edhe si çun me norma ti ne fuse kalamajt me sha kozakun. O të shift kozaku ngoj. Po e ka fajin ai ere me rob shtëpie se kozaku e degjeneron këtë për kokë trobe e degjeneron. O, motër qirë, hajde pak te Nazmi ujku, mos të vi, unë të vi e ta fus dhe kari ngoj dhe të shi dhe ropt. Në rregull, shi dhe ropt në gojë. Fisqir. A shikon ça bën ky kari? I ditë del thot ju pres gjithëve në shesh të madh. I ditë del thot ju pres në Darzez. I ditë del ju thot ju pres në Dërmena. Se kupton ti? A, a, a e kuptoni dot? Një sekond se jam live, mos fol, prit pak më zëri. Mirë e ka ky, me rap shpie, ka mirë ky. Po publiku, mirë e ka ky, e ti shoku në burg thot del aty shan akoma njerëzit, vari kari thot leje, kush doj të vi, thot të vi të ty shihet robi, edhe ka mirë, e ngjoni tash këtu publiku, bëni deklaratë, bëni ça t'ju doj kari. O Gucci, Gucci, ngjo këtu ore, më shifi herë këtu, rrot kari. Mshi... O kar, mos fërko sytë mu, mos bëj sikur je në gjumë, o kar, po më shif mu këtu, rrot kari. Mos më shiko si, shi si më shef, a, bëllë më eksitove mor kurvë. Jo me dashuri, o kar, më shif serioz. Më shif këtu tashi, ngjo këtu. Gucci një, e ça jeni ju tjerë dy, po kam dalë shaj me njeri këtu, po kam dalë shaj me njeri këtu, ju lumt kari, ore më shani gjithë, nuk shaj me njeri, ja kam shi rop mu në pill, nuk i shkoj me njeriu, ja kam shi rop mu në pill, ore më shani, bëni ça doni, fitoni ju, dil atje, dil këtu, dil këtu se të erdhe, dhe po shpis me martë, po dola me ju kam borxh, po më pat kështu në për rrugë, muhabet tjetër, edhe po dola këtu t'ju shaj, ju i shi motrat, hajde këtu, hajde atje më pështyni, nga sot e tujt e vllai, ja vej, Nga sot e tujt e vllai ja vej kapakun, as nuk shaj më, edhe ju që ju kam shaj ju kërkoj falje, kam qenë i eksit, jo i eksituar, kam qenë pijan, kam qenë i dehur, kam qenë i dehur, ju kam sha, kam bë gabim, nuk ju shaj më kurrë vllai, mirë që më thirri edhe shteti, mirë, o vlla, nuk nga sot e në vazhdim nuk ju shaj më fare fare, fare, më shani, fiton ju jeni më të fortë, o Gucci, më fal. Ta puth buzën, më, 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 më. Kë kam, s'kam sha në i tjetër. Edhe ju tjerë gjithëve që ju kam sha, ju kërkoj falje gjithë kë kam sha me dashje, pa dashje, gabimi im. Ha. Një sekondë, jam Në tash je. A ka mundësi mos i bish me telefonin më të qifsha rop në pillë?